Përshëndetje, unë jam Valoni. Në shikim të parë duket e vogël, por fuqinë e shpërndar në katër rrotat e saj e ka mjaft të madhe. Kjo veturë e markës Audi mund të shihet rrallë pak në rrugët e Kosovës. Kjo është vetura ime, tipit Audi TTS, është e gjeneratës së dytë, është vetur sportive, gjithashtu urbane dhe vetur weekend. Valoni, që është edhe marakli i veturave, veçanërisht i kësaj marke, ka edhe një tjetër pasion të cilit nuk mund t'i largohet, pasi që ka treguar rezultate të mira. Veturat e mia, para kësaj veture që tani e kam, kanë qenë kryesisht të markës Audi, duke filluar nga Audi A3, A4, A5, dhe tashtë posedoj këtë veturë. Unë jam jo apasionuar pas veturave, gjithashtu jam edhe garue si garave majlore Hill Climb. Ani pse ka motor 2 litrë benzin, TTS dallon nga veturat e zakonshme me të njëjtin vëllim të motorit, pasi pjesët motorike të tij janë shumë të qëndrueshme. Kjo veturë, për dallim nga veturat tjera të markës Audi TT, dallon në motor, ku ka një motor më të fuqishëm se ato të tjerat dhe më të qëndrueshëm. Dhe më sportiv. Vetura ka motor 2 litrësh, benzin, turbo, dhe posedon fabrikisht do të thotë 272 PS. Pavarësisht gjithë kësaj performanse të shkëlqyer, e përmbi 250 kuaj fuqive, ky motor ofron edhe tjera mundësi, shtimin e fuqisë. Mirë po, pronari thotë se gjithë një duhet patur kujdes që të qëndrohet brenda limiteve të lejuara nga fabrika, të cilat nuk sjellin dëmë anësore. Por, duhet edhe konsultime me njerëz profesional. Këtë vetur e ka modifikuar pak sa prej kohës që e ka marë. Janë disa modifikime në motor, dhe në pamje gjithashtu. Modifikimet në motor janë turbo, dhe të taja që e jep fuqinë e motorit, gjithashtu edhe ftohtësi i ajrit të motorit, intercooleri. Me gjitha këto pjesë të investuara, rezultatet që dha vetura janë të kënaqshme për pronarin. Pas këtyre modifikimeve që kam bërë, veturat nga sa ishte 272 PS, tash gjeneron rreth 400 PS, do të thotë 400 kuaj fuqi. Modifikimet sollën rezultatin, e me të duhet që edhe përkujdesi ndaj kësaj veture të rrallë të jetë shumë më i madh se dikur. Kosto e mirëmbajtjes së kësaj veture është mjaft e lartë, sidomos tash pas modifikimeve. Duhen të shpeshtohen serviset, duhet të shpeshtohet kontrolla, mirëmbajtja, gjitha këto. E
Edhe çmimet e materialeve shpenzuese janë më të mëdha nga sa kanë qenë më herët. Suplementari i kësaj veture tash pas modifikimeve që kam bërë, kam shpeshtuar edhe mirëmbajtjen, gjithashtu edhe kontrollën teknike të motorit të veturës përgjithësisht. Si adhuruas i garave, Merakli veturave, por edhe i shpejtësis, Mehmeti ka një porosi për të gjithat ata që duan të aprovojnë shpejtësinë e veturës së tyre. Unë si garues i garave me vetura, për gjithat ata që duan të promovojnë shpejtësi, po të aprovojnë veturat të tyre, ftoj që atë të bëjnë pistën e drogut, në Slatin, apo edhe me pjesëmarrje në gara. TTS është një veturë sportive, por brenda ka opsione sikur një standarde.